Mbrojtja e të drejtës së autorit në Shqipëri është një e drejtë e sankcionuar në kushtetutë dhe organizuar në një ligj i cili në tërsinë e tij është bashkohor, por që ende nuk ka gjetur zbatim në praktik. Askush nuk ka të drejtë të transmetojë filma, këngë apo muzikë pa pasur të drejtën e transmetimit nga autorët përkatës. Në të drejtë vendase ka botime pirate librash, diskësh muzikore, filmash apo veprash në gjini të tjera të artit. E drejta autorit dhe pronësia e vyer intelektuale nuk respektohen. E njëjta situatë paraqitet edhe në median audiovizive. Në këto raste, është nevojshme ndërhyrja e shtetit në vënien e gjobave për të detyruar përfundimisht ndalimin e piraterisë. Arsyeja kryesore e mosrespektimit të së drejtës së autorit, pronësisë intelektuale në përgjithësi dhe përpasojë e lulëzimit të piraterisë në Shqipëri është mosbatimi i ligjit për mbrojtjen e të drejtës së autorit. Nga ana tjetër, mungesa e informacionit është një nga problemet më të mëdha që lidhet me respektimin e të drejtës së autorit, ku shumë subjekte nuk e kuptojnë ende se pse duhet të paguajnë. E drejta e autorit është një problem që në të paktën në perceptimin e subjekteve përdorues, në perceptimin asaj që nga monitorimi të paktë që ne kemi bërë të gjithë territorit të Republikës, ka një moment ku ata nuk arrinë të kuptojnë pjesën se për çfarë merret leje. Gjithçka ngelet në fazën e mos perceptimit të situatës së dur në raport se pse duhet paguajmë ose apo pse arsyet që agjensitë funksionojnë edhe sot të ndara. Rishikimi i projekt ligjit për mbrojtjen e të drejtës së autorit zgjati për më shumë se 3 vite për shkak të mungesive dhe mos rënies dakord të palëve. Ka patur një konfuzion lidhje me projekt ligjin e ri i cili duhet ishte përfunduar qysh në vitin 2012. Janë harxhuar rreth 1 milion euro dhe përsëri është dashur që ekspertët ta rishikojnë. Ky projekt ligj është parë si i papërshtatshëm për kushtet e Shqipërisë, sidomos për sa i përket kapitullit të menaxhimit kolektiv. Ka konflikt interesi sepse ka mbrojtur më shumë grupet e interesit të agjencisë të menaxhimit kolektiv, që mbledhin të ardhurat që vijnë nga prodhërimi i drejtës autorit dhe drejtave të lidhura dhe nuk mbron atë që artistët apo titullarët e drejtës autorit. Ankesat lidhur me shkeljet e vërejtura qoftë nga vetkrijuesit apo qytetarë të thjeshtë, fillimisht vinë pranë zyrës shqiptare për të drejtën e autorit, e cila përmes grupeve të inspektimit vërteton shkeljet e konstatuara. Ne na vinë ankesa, vijemi në dieni nga këto agjenci dhe më pas ne bëjmë monitorimin e tregut duke lënë detyra dhe duke mos marrë asnjëherë mas direkte. Pra zyra jonë, pavarësisht kur merr dieni mbi fakte që vjen nëpërmjet jo vetëm nga agjencit, por nga çdo qytetar i cili vën në dieni për një shkelje që mund të jetë libër apo gjithçka, e verifikon në teren, le detyrat e caktuara dhe më pas kontrollohet pas 10 ditësh në rast se janë përmbush apo jo këto detyra, pra janë kontratat apo lejet përkatëse për atë program apo për atë libër apo për atë software. Pra gjithmonë duhet të kuptojmë që kemi një mori veprash të drejtës së autorit. Kur konstatohet që nuk janë përmbush dhe detyrat e lëna nga zyra e drejtës së autorit, atëherë merret masa administrative. E vërteta është se prej më se 8 vitesh, artistët e krijuesit pothuajse nuk përfitojnë asnjë të ardhur nga e drejta e autorit. Kjo pasi agjencitë që mbledhin të ardhurat abuzojnë me fondet. Ndërkohë që në këtë sistem që është tani këta as nuk japin llogori askujt, shumica prej tyre nuk i mbledhin asamblet, nuk përcaktojnë tarifat për vitin pasardhës, nuk japin llogori për shpenzimet e tyre, se ku shkojnë parat, bëjnë shpenzimet e tepërta për administratën. Aq më tepër që në vendet skandinave rreth 90-95% dhe krejt artistëve si të thuash, janë antarë të shoqërive mbledhëse apo agjencive të menaxhimit kolektiv. Në Shqipëri ndodhet e kundërta. Këtu janë më pak se sa 10% të artistëve apo të kompozitorëve janë antarë të këtyre shoqërive. Masat administrative me gjop që vilen përmes përmbarimit variojnë nga 100 mijë deri në 500 mijë lekë të reja, ndërsa ekziston një periudhë ankimimi për 30 ditësh. Masat administrative me gjop janë nga 100 mijë lekë të reja deri në 500 mijë. Me përjashtim të programeve kompjuterike e cila është më e lartë. Gjobat vilen sipas nëpërmjet përmbarimit, merr titulli ekzekutiv, kalon zyrën e përmbarimit e cila bën ekzekutivin e detyrueshëm apo njoftimin përkatës. Absolutisht e parashikuar edhe në ligjin e drejtës së autorit, që ankimi kundër gjobës bëhet në zyrën shqiptare për drejtat e autorit brenda 30 ditëve.
Më pas, çdo gjë kalon sipas procedurave ligjore, shkallët, fazat e gjykimit. Ligji 9380 i prillit të vitit 2005 editoron çdo subjekt që të paguaj secilin prej agjencive, sepse këto janë agjenci monopole dhe mbulojnë fushat përkatëse. Dhe ato kanë detyrime ndaj anëtarësisë tyre. Gjobat janë thuajse 10 fishuar dhe janë bërë domethënë një operator përdorues me një gjobë 10 milion, ta zëm një radio lokale apo një operator televiziv lokal, shkon në kushtet e mbylljes sepse ne dimë gjithse sa të ardhura kanë nga sidomos operatorët radiofonik se kanë shumë pak të ardhura nga përdorimi i drejtës autorit. Por kjo mund të ndryshojë vetëm nëpërmjet ndryshimeve që mund të bëhen apo mund të jenë parashikuar në projekt ligjin e ri, në mënyrë që ta detyrojë vendosjen e sistemit të One Stop Shop ta bëjë të detyrueshme. Aktualisht në vendin tonë ekzistojnë tre agjenci, ajo e prodhuesve, interpretuesve dhe autorëve, të cilët monitorojnë situatën. Por problemi qëndron në faktin se për të njëjtën shkelje ka raste kur të njëjtit subjekt i vendosin gjoba nga të treja këto agjenci. Drejtori i Zyrës Shqiptare për të Drejtat e Autorit, Evjen Dako, sqaron se pas ankesave të drejta të shumë subjekteve, ky problem pritet të gjejë zgjidhje gjatë vitit 2016. Ministria e Kulturës tashmë ka gati projekt ligjin e ri për të drejtën e autorit në vend, i cili pritet të vijë në zbatim së shpejti. Në këtë ligj është parashikuar që tre agjencit të kenë një sportel të vetëm të përbashkët për llojet e krijimtarisë që përputhen. Agjencia e autorëve, agjencia e interpretuesve dhe agjencia e prodhuesve. Në përshkak të morisë që kanë veprat artistike apo të përdorimit të tyre, këto agjenci funksionojnë të ndara për kategoritë të ndryshme subjektesh, por normalisht ne kemi një sistem kundrejt tyre për të krijuar një sportel të përbashkët në raport me atë ku këto agjenci bashkohen apo përputhen. Pra le të themi, nëse diskutojmë situatën agjencia autorëve, kemi autor filmi, kemi autor muzike, pra agjenci prodhuesish, prodhues muzike, prodhues filmi. Pra kemi të bëjmë me kjo është arsyeja nëpërmjet të cilës i justifikohet nga ana e agjencive ndarja në të paktën në pjesët e transmetuesve, sepse transmetuesi dihet që është subjekti i cili ka një morim më të gjerë se sa një bar kafe dhe një hotel që mban vetëm për cilësim publik. Por si pas publicistit Muj Buç Papa, i cili ka drejtuar këtë zyrë në vitin 2005, kjo praktiku realizua vetëm për rreth 2 muaj, por dështoj, pasi agjencive i prekeshin interesat e ngushta personale. Kjo lloj përshtatje të me një skem ndërkombëtare apo një praktikë ndërkombëtare në Shqipëri duket ka zgjatur vetëm 2 muaj para rreth 3-4 vitesh, ku ishte bërë një marrëveshje mes tyre tre agjencive, por që nuk ka funksionuar për shkak se pjesëmarrësit e këtij memorandumi apo këtij akt marrëveshjes që është bërë mes tyre është prishur, e kanë prishur për interesat e tyre personale. Sepse në rast se përdoret sistemi One Stop Shop, të gjithë anëtarët kanë të drejtë që ta kontrollojnë nëpërmjet bankës sa janë depozituar dhe ku shkojnë parat e tyre. Dhe kjo siç duhet për transparencë, për shkak të transparencës, kjo do t'i vështirësonte spekulimet, keqpërdorimet apo edhe korrupsionin. Artistët shqiptarë pothuajse nuk kanë asnjë lloj përfitimi financiar nga përdorimi i krijimtarisë së tyre. Kjo ka bërë që të ulet ndjeshëm edhe prodhimi i krijimtarisë së re artistike. Të ardhurat që përfitohen nga artistët janë shumë të pakta dhe ato janë kthyer në një marrëdhënie ndërmjet krijuesve dhe këngëtarëve, pa patur asnjë përfitim, por vetëm për efekt promovimi të këngëtarëve. Parandalimi i piraterisë kërkon dhe një organizim më të madh artistëve dhe krijuesve. Vetë ata duhet të jenë më të organizuar në mbrojtjen e të drejtave të tyre. Çdo autor apo artist, në momentin që konstaton shkelje, ka të drejtë që të drejtohet pranë gjykatës për dëm shpërblim. Shqipëria ka nënshkruar Konventën e Romës për mbrojtjen e të drejtës së autorit të artistëve interpretues dhe ekzekutues, Konventën e Bernës për mbrojtjen e të drejtës së autorëve të veprave letrare dhe artistike, si dhe Konventën Universale të Drejtave të Autorit. Detyrimet që burojnë nga qenia e Shqipërisë pal në këto konventa nuk janë përmbushur, përsa kohë që produktet pirate dhe të falsifikuara mbushin tregjet vendase.